Shohim tani këto ushtrim. Djeni më të madhin e numërave. A, 123 R10 në fuqi minus 1, B, 123 R10 në fuqi minus 2, C, 123 R10 në fuqi minus 3, dhe D, 123 R10 në fuqi minus 4. Atëre, për të gjetur më të madhin e këtyre numërave, do të veprojmë në këtë mënyrë. Veprojmë në këtë mënyrë. I kthejmë këta numra në thyesa. Për këtë veprojmë kështu. E shkruajmë dhe njerë këtë, 123 shumëzim 10 në fuqi minus 1. Barës, 123 herë, 10 në fuqi minus 1, shkruajmë ndryshe, 1 mbi 10 në fuqi të parë. Ose barës, 123 herë 1, 123 për mbi 10. Dhe kjo, parë. Marim këtë tjetër, pra kjo ishte A. Marim këtë tjetër, B. Kjo është 123, 123, herë 10 në fuqi minus 2. 123 herë 10 në fuqi minus 2. E cila mund të shkruhet barës? 123, kjo shumë zonë, 1 mbi 10 në fuqi të 2. Ose barës, 123, mbi 10 në fuqi të 2 të shkruhet 100. Mbi 100. Pastaj kemi tjetrin C. 123 shumëzim 10 në fuqi minus 3. Edhe kjo, do të shkruajmë 123 herë 1 mbi 10 në fuqi 3. 1 mbi 10 në fuqi 3 bën 1000, kështu që kjo do të jetë 123 mbi 1000. Dhe i fundit, C, D, D, fali, do tjetë 123 herë 10 në fuqi minus 4, kjo do tjetë 123 herë 1 mbi 10 në fuqi 4. 10 në fuqi 4 ose 10.000, pra 1 njësh dhe 4 zerë. Dhe do jetë 123 për mbi 10.000, tha. Atëre, tani e kemi më letë për t'i krahasuar. Pra kemi 123 mbi 10, 123 mbi 100, 123 mbi 1000 dhe 123 mbi 10.000. Ja, po i shkruajmë dhe kështu edhe një herë që t'i kemi të duken më mirë. Po i shkruajmë në një vijë. 123 mbi 10. Është njërë. Tjetëri, është 123 mbi 100. Tjetëri, 123 mbi 1000. Edhe i fundit, është 123 për mbi 10.000. 123 mbi 10.000. Tëri, këtu vem re që kemi 4 pyesa, që në më rusët i kanë një loj, 123, 123, 123, ndërsa e më rusët i kanë të ndryshëm. Kjo e para e ka 10, 100, 1000, 10.000. Dhe disa thyesa që kanë në më rusët e njajtë dhe e më rusët të ndryshëm, me madhe është ajo që e ka e më rusin më të vogër. Atëre nga këto e më rusin më të vogër kushe? Kush është një vogël, është 10, 100, 1000, apo 10.000. Kuptohet, është 10. Pra, kjo thyesa këtu e ka emërusin më të vogël. Nëse e ka emërusin më të vogël, atëherë edhe thyesa është më e madhe. Pra, ndër thyesat më e madhe është kjo. 123 për mbi 10. Pra, nga alternativat që kemi ne, dhe kjo thotë, thyesa doli nga këtu numëri këtu. Do qarkojmë alternativën A. Kaq dhe për këtë ushtrim.